Gjatë njave si rezultati kontrolleve të shtuara në kuadër të masave për rritjen e parametrave të sigurisë rrugore, duke përdoru pajisjet logjistike bashkohore, nisur dhe nga denoncimet e qytetarve për shkelje të ndryshme rrugore, mësohet se janë arrestuar 6 drejtues mjetesh dhe janë proceduar në gjendje të lirë 3 të tjerë, për veprat penale, shkelja e rregullave të qarkullimit rrugor dhe drejtimi automjeteve në mënyrë të paregullt. Gjithashtu, mësohet se janë pezulluar në total 26 leje drejtimi, nga të cilat 20 për tejkalim të normave të shpejtësisë dhe 6 për drejtim të mjetit nën efektin e alkoolit. Kontrollet vijojnë në çdo aks rrugor.